with your nails done Hello, shipe, përshëndetje, gjithve, jemi këtu me një video të re me Rks Clan, kemi afër 8888 UC për kerat e ri, dojmë me i marrë kismet tash, jemi këtu me Gjile në Discord, edhe dojmë me provu fatin se apo na don, apo jo, ju që jeni të ri, që s'na keni po subscribe, na boni subscribe në YouTube, se do të kemi video të reja çdo ditë, edhe nëse keni mundësi, like, edhe na i komentë me shkrujt poshtë aty, me shqyt në esen Rks Clan Baba ose në esen që ka tuni në YouTube. Kështë që jemi këtu me Gjilën edhe vazhdojmë me videon në vazhdim. U këthim ma qarti tash me Gjilën, jemi këtu për momentin të shojmë të atë një mësi. Hajde Gjil, qene bro të kire edhe vazhdojmë me spinin pa unë bërko. Jemi këtu tash të e provu kirën. Hajde me 60 parë me 10. Vesh të alëshej zonin një minut për qatit që ta njënja dhe jo këtu. Okej. Qa kërë këtë një zonin, ha, nja e ka për e ka leve të parë. Mirë është puna. Vashdojmë prap. Caro. Vashdojmë prap. Ti. Dje, co, pa mirë e puna. Vashdojmë prap. Ok, në është, s'ka lidhe. Dhe të në gjekë e pak në fillem, bro. Dhe të sopa. Dhe të sopa, ku pëshem mëre? 5? Të pu më kanë zënë me stare. Gigi, hajte 7? 7. A, me të kuqë, a, unë është për kanë zënë ka... Ta mi për din kë... Dhe të sopa. GG tash, hajde 2 për njëherë. Hajde 2. 0 0. Hajde 2. Jo. Nja. Nja. 7. Tash, a me pshu collect? A me pshu për para, a me pshu collect, bro? E qoj për para. Hajde, qoj për para, bro. Hajde. Ma... Kuqe, fajlet. Hajde në njerë. Qaj, GG. Ha, qo bo? Jo, se kitë rusë, ha? Edhe një. Edhe një. Kërë, kuqe, pra. O, hajde në njerë, bro. Mirë, në regull, ta është qërë më dy thopa collect. Ok, GG, më shoj collect, bro, ona gjatë, qatë, dy thopa, më shoj, ok. Mirë këta ona, shë qatë, ha, sa mirë pëtëm, bro, bravo. Shto, mle dhe këta, mle dhe një këto. Më shoj, ta është gjashtë dhe i thajtë. Dy, okej, të më thome të verëdhën dy kanë, me të më vitën kërë e një. Me të më vitën një. Po, më fillim kur po të qënë qështu, pak problem, bro, më fillim kur po qënë qështu se të një ma vonë, ta nga tronë punën, po. Dy co, pa. Isholla hajë, qëkojmë, pashtojmë. Darva. Okej. Pesë në qëtatë me në qitër, shtu. Ma vonë pak për të angushtan punën, bro. Nja. Nja, okej. Pes. A në qëtë ditë sopa të shkja? Darë. Okej. Hajde ty. Nja. Tash ditë sopa me në që gjilë, na. Kuku.
Ja, mirë, ble, merë, merë kujsi, merë kujsi. Po thusha? Po, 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 merë kujsi, bro. Se, ha? A po të me që u dhe dyja? Po 723 herë du mundë me ti hungër. 7-14-21 këtë i hamë, bro. Vish papri 14-20. Provoje, bro. 720, provoje, bro. 7200. 7200, provoje, bro. Provoje, bro. Ty kujse i merë. Hajtëve me tytën. A me mërë kojnë cëllë? Ja, ja, hecë, hecë. Që e për t'i kujnë sa? Hajtëve, bravo. Gji, gji. Kanoj, me kam e 8000 UC. Shëj, aty, collect. E, bonus t'a kalu nja! Pa. Uuuu! Gjash t'i bro! Pa, gjash, dy kera t'ash. Gji, gji. Po, qke? Okej. Mere, bro. Blej, bro. Dobë, blatë, bro, ngom të ashti. Nëse ton, bro, co për të me marrë, a më ngom. Lobin nuk ta jep, bro. A. Nuk ta jep. Du në mi marrë dy kere me ka një qelë, sa qish? Tri kere. Adhe një kere. Qe, po, adhe një kere për dush në me marrë. Dy i kam, tri. Kuj ki dy? Që dy këtu posh, apo ma shek, këtu dy thyër për tre. Okej. Okay. Edhe një kërë duhet me marrë. Mere, bro, dhe një kërë, cënë për do me marrë? Të dripin. Me të qilë, ca. Qëta, pa plak, me mere, bro. Mere, bro, se e bon e lopin janë cive jetë, bur. Pa, shila. Pa, të avë mëja. E më forin me që level 7. Okej, okay, tash po këtemo të avë mëja, edhe... Dhe këshimi e forin me qulli level 7 ma qatit. I kemi edhe 8200 UC. Tërre sa mduhet edhe... Po mduhen veç edhe edhe të pejta mduhen, mdo këtë pret. Edhe... Edhe 6 pejta mduhen. Ska li dhe një... I spisili, pra. Aha. Pi blejk shto? Pejtet. Shkote... Po është aty ku i ki, dhe më thonë free. I kom blejk këto, 14 UC. Edhe, edhe 6 pejta. Qe? Okej. Okay. Qaj, level 7, më fori. Qe? Qe? Bravo. Baba. Qe? Ta është kësat pisil, ma? Po, s'po di, shka me bo. Qile të më fëtër, këta avë më e brumër materiale. Mase e ki hasër, bro, gati e ki. Cilë të avëmë e? Po, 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 merë materiale, bro. Hajde, 504 lejtë. Vashtojmë. Okej. Okay. Hajde. Hajde, më në material më dreqit hëndë. Granata, të në me level up, a te paske. Ik, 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 për rruq të jësi, ja, gal. Vazhdojmë tash me loj ma qartit, jemi, këtajmë tash të aprovojmë, të shojmë kjerat se, qysh, qysh kemi këmë kalu me kjerat e ri me shilën ma qartit, këtajmë pas pak. Qësë këto, Bentley. Hajde, ta shojmë ta shkerin për herë parë, zhila. Po një hip kjerën për loke. Apa. Po, po, po. Dikë se ju shkeli. Laçka. Ka hip njoni që të për mas. Dash t'kele, dash mësë shkele. Qekoj kemi ma qartit, edhe. Bentley, klupovina na te vendi. I trenti, zhila i trenti. Opa. Qe to? Qo që, super headshot e ki, qo? Et, et.
Start to not. Bomba se low, vjen në qatë pikerë. Stunat, nane. Në qatë pikerë të bra. Hajde ta këshu qëfar skinje, qëfar kill mesaj e ka. Ok, këtu është. Shkele. Shkele, bro. Sa vit, në qatë pikerë. O, po, shtë ki, këni, onë majtë ki. Oh, far kill mesaj, bro. O, ba, blok. Shkone, ba, blok. Shtama ta vësit i pak, bro. A ki armë të? Po, e kam një MP të falt. A më hejës të në lmetën e kam kutë. Mirë, e hekë qëta të druni, bro. Qëtu është ta? Ka ik. Ka ik. Si fiki marë, bro? Lëpe një kërë këtë lejnë a uës. Ok. Ka ik, ose u shtrit ikon. Qete, bro, firë në rritë, në shojëm. Qëllë ka e ferë? A i me... Po, me da, bro. Pa blok. Pretty parkajst. Pa blok. E da në lune, këllë dhe ta bëj një puthje për video. Për video kështu. Qate? Paniloj ka sa ma shumë. Ju që e jini në YouTube tash për momentit e po këtë video. Edhe nëse do një video sa ma shumë do të keni nga Rks që po gjynë edhe botat. Kjo që nash ku mi bro botat. I përshëndet gjithve juve edhe... Hajde Fer, hajde këtu! Hajde! Prita me jo njerë! Qo për parë të po morë minusit, qo? Nëllë të këshu i kill mesaj në qëtë shkëka. Oooo... Për të mirë, bro. Hajde edhe njerë njësë më për fillimit, hajde. Qate, me morë 10 kila gjila të thonë të këshu i kill mesaj në qëtë këshu. I think the girls with their nails done now.